Presidenti Turk Abdullah Gulli ndodhur në mes të skandalit që ka përfshirë qeverin e Erdoganit, ka bërthirje për respektimin e parimeve kushtetuese, bën të ditur doj qevele. Në duhet të qëndrojmë largë nga të gjitha e qëndrimet e sieljet që mund të dëmtojnë qëtetin ton demokratik kushtetues. Hërshdhe të rajon për të shmangur gjithë gjë që mund të dëmtoj pavarsin dhe panë shmërin e drejtësis. U shpre gyllë në mesajin e ti për vitin e ri ndërsa u theqa politike mund të ndryshohet vetëm për me zgjedjeve demokratike. As një institucion mund të pretendoj të dalë në biregullat e kushtetutës, shtoj më te presidenti Turk. Gull është aleati politik i Erdoganit, por me qëndrime më liberale se sa krye ministri konservator islamik, raporton dojtë se vele. Në fjallën e ti, Gull nuk u shprej drejt për drejt lidur me skandalin e korupcionit. Qeveria Erdoganit është rënditur që nga mesi i vjetorit nga një skandal korupcioni, i cili qojnë në dorheqen e tre ministrave. Hetimet e prokurorisë janë fokusuar në dënjën e ryshfeteve të palishme për leje ndërtimi dhe në shkeljën e sankcioneve trektare ndërkomtare kundër Iranit. Kritikët e akuzojnë Erdoganin për pengim të hetimeve të drejtsis në biskandalin. Ndërko, mediat e huaja bëjnë të ditur se komandanti i larti forcave të armatosur të turqis ka kërkuar i gjykim për disa ushtarak të dënuar për komplot për të rëzuar qeverinë.